Dhe debatet shtohen kur ke një qeverisë, por nuk mund të vazhdoje kjo. Mirë, dakor, ju ke tu e ke kalkulimi gabuar, tu e ke ekonomi, e ke ekonomi, e ke punësim, e ke gjithçka kjo ka. Kjo është logjika normale, po zgjedhë djalin ndryshe zgjedhë. Betejë bëhet kush qëndron loj. Së pari. Dhe loja është ky zotëria. Dum ne nuk duam ta marrë. Dhe ky zotëria po e përshpejton gangrenizimin e kësaj qeverisë akoma edhe më tepër. Këta të tjerë tashmë janë bashkë dhe po i gangrenizojnë qeverisin e këtij. Goditjet edhe të dosjeve që u hapen tashmë është goditje këtij lloj grupi. Pra PS-s po i vjen e keqja ose kësaj majorancës. Po pa diskutim ka plasë luta për brenda se PS-ja u konsumoi gjitha, e konsumoi qeverisjen, e konsumoi dhe pushtetin. Çfarë? Tashmë po viktimizohen. Aktorët që janë në Partinë Socialiste nuk e duan pushtetin, mos se po bën viktima. Kupton? Si mund dush pushtet kur ti je permanent rrezik burgut? Të dosjeve, sepse po është bërë një pushtet kriminal. Dhe kushdo që futet aty është pjesë e kriminalitetit. Nuk i shpëton asgjë nëse dalin opozitë. Këta tani ju kërkoni është komplet kjo skem ka gangrenizuar dhe nuk prodhon më asgjë, nuk prodhon as sukses, as ekonomi, as zhvillim, asgjë. Redar, nëse dalin opozitë, çfarë fitojnë? Kjo çfarë? Kjo do menaxhoje o Denisi, kjo do menaxhoje bandat. Do të thënë, ke një ministër që është vendosur aty në detyrë për të menaxhuar bandat. Kaq është suksesi i atij. Pse mos ja japim këtë gjë? Ne mos bëjmë si naiva tani, ne gjithë e kuptojmë. Kush do të vjerë në këtë qeveri, do të vjerë të mbyllë dosjet ose të hapi dosjet të qohen spa. Kush e pranon këtë gjë? Jo për të bërë detyrën, për të çfarë këtu kjo ka rënë më? Nuk shqiptarët ja kjo ka rënë fare. Tani ti hapet rruga e Belien 2025 sekretari opozitës. Është një ta skem e Ramës për Bias Fatosano ishte shumë shumë i zgjuar dhe kishte një lloj qytetarie. Ky e ka kthyer në autoritarizëm. Si çka ka kthyer problemi është njerëzit vjen dita e votimit 750 75% e popullsisë janë pa kënaqur me qeverinë, pastaj 50 kusur % votojnë për Partinë Socialiste. Kjo është debat tjetër, në çështë do t'i futemi këtë debat. Jo, futemi. E futemi në pjesë të dytë, dakor. Prandaj është zoti Balla atje. Jo, kemi edhe këtë. Prandaj është zoti Balla që 50% e 55% e popullsisë votojnë për Partinë Socialiste. Eksakt. Është normale. Zoti Leka.